Sot un jam në këtë takim dhe bashkëbisedim me ju për të vazhduar dhe për të ndihmuar sistemin e drejtësisë, sidomos prokurorinë e përshtatshme. Kam bërë gati shtesë padije për të informuar për sa i përket me dokumenta të reja autentike dhe të faktuara, të cilat ndihmojnë prokurorinë e përshtatshme për inceneratorin e Tiranës. Ajo që është edhe lopka më e madhe, po i themi, pjesa më e madhe e këtij e kësaj afere korruptive, që për hirë së vërtetës nuk është e vetmja, por kjo është në rastin më flagrant ku qeveria dhe kryeministri janë kapur me presh në dorë. Unë do dëshiroja që ju të shikonit këtë video. Ky është inceneratori i Tiranës në gjendjen e sotshme. Kjo video është bërë dje. Do të shikoni që kemi tre vaska betoni, 1, 2, 3, që janë gropa të cilat mbushen me plera. Është një kapanon që shërben aty. Dhe është po përsëri një kodër, e cila kjo kodra këtu, pra që është mbuluar me dhe. Dhe ajo që të bën përshtypje dhe që është shumë e rëndësishme, shikon që këtu nuk ka asnjë lloj investimi atë për cilën ne kemi dëgjuar prej kohësh nga kryeministri që koncesionari, pra Klodian Zoto dhe inceneratorët, kanë bërë një investim rreth 128 milion euro dhe qeveria shqiptare ka blerë shërbimin për 29 milion ton, për 29 milion, 20 euro tonin për të mbledhur mbetjet të cilat janë vetëm në qytetin e Tiranës. Dhe kjo faktikisht është një angazhim prej 30 vjetës që mban peng qytetarët shqiptarë duke paguar me ndimes me buxhet të shtetit. Tani, ajo që unë duat të theksoj dhe që është shumë e rëndësishme, besoj se të gjithë në mbani mend që në dhjetor, në ndorë dhjetor të vitit 2021, ne si Lëvizje Socialiste për Integrim kemi pështuar kallëzimit ton evazionin fiskal që ka ndodhur me kompanitë e Klodian Zotos. Çdo të thot me këta? Do të thot që në të gjithë auditimin që ne bëm, apo në kontrolin dhe verifikimin e dokumentacioneve, Klodian Zoto kishte kryer një evazion fiskal mbi 30 milion dolar, po themi, fiktive. Përveç konsulencave që kishte konsultuar vetë vetën, por përsëri fiktive, dhe nga ana tjetër, mund të themi dhe të gjitha, po themi të gjithë biletat avionit që në periudhë pandemie, është ky material që në periudhë pandemie kishte kryer udhëtime jashtë shtetit, ku ne dimë shumë mirë që mbi qiellin shqiptar nuk kishte fluturuar asnjë avion. Pra kjo është ajo çfarë ne bëmë në dhjetor. Siç ndodh që gjithmonë duke vazhduar edhe duke kontrolluar hap pas hapi dokumentacionet, me të gjitha kompanit në të cilat Klodian Zoto kishte bërë evazion fiskal, ajo që ka ne rezultuam, janë rreth 4, 6, 8, 24 kompani, të cilat kanë bërë bashkëveprim, po themi, financiar, shitje dhe blerje me kompanit e inceneratorve.